kishte plot 40% të buxhetit të shtetit për të realizuar jo vetëm këtë premtim, por edhe shumë premtime të tjera të pambajtura prej tij. Erioni premtoi, premtoi shumë, por vetëm mashtroi, mashtroi shumë. Mashtroi edhe para 2 javësh, kur tha se ishin hapur vende të reja pune, por sipas tij shqiptarët ishin dembel. Përveç faktit që ai po fyen shqiptarët, të cilëve ai po ju kërkon votën, dua të informoj qytetarët shqiptar se mashtrimin e tij po e përgjinjështrojnë vet institucionet shtetërore. Po e përgjinjështrojnë sigurimet shoqërore të qeverisë, po e përgjinjështron instati i Ramës dhe i qeverisë, i cili tregoi se këto 2 vite papunësia është rritur me 7%. Mendoni pak, 7% më shumë të papunë se sa ishin para 2 viteve. Por Erioni prap premton, premton vetëm për të marrë pushtet, dhe ai nuk e ka problem fare që ti mashtroj sërish qytetarës shqiptar, sa po ai ta ketë marrë këtë pushtet. Ne çdo ditë do jemi këtu për t'i kujtuar Erionit, por më së shumti qytetarëve shqiptar, nga një tjetër premtim të thyer dhe nga një tjetër mashtrim të bërë prej Erionit.